rezultatit një reforme të vazhdueshme modernizuese të gjithë sistemit prokurimeve. Dhe fakti që Bashkimi Evropian në çeljen e negociatave për grup kapitullin e themeloreve ku përfshihet dhe kapitulli i prokurimit publik pati një qëndrim qartësisht pozitiv në raport me këtë kapitull, flet më shumë se sa çdo koment tjetër. E dim shumë mirë se vlerësimet e Komisionit Evropian nuk janë vlerësime njerëzish që shuhen për ndonjë bujari apo për ndonjë ndjenjë solidariteti të veçantë. Janë vlerësime njerëzish që kur ulen në tryezë zemrën e kanë lënë në shtëpi. Dhe matja e integritetit të procedurave dhe njëkohësisht e integritetit të njerëzve që janë pas këtyre procedurave është pikërisht puna e tyre. Çka për ne përbën një sfidë të vazhdueshme, por edhe një arsye për të ndjerë të inkurajuar, sepse ne mund t'ja dalim aty ku duke e pamundur faktikisht. Tek pikërisht krijimi një sistemi imun, jo vetëm thjesht në kuptimin e përgjithshëm ndaj korrupsionit, por ndaj numrit të jashtëzakonshëm për metër katror të kushërinjve, të komshijve,